Ca de tigra të ri në Shqipëri pikërisht në Vlorë. Quhet tigri 1 dhe tigri 3. Po tigri 2 është ai që kërkon spaku? Nuk e di. Nuk e di. Apo tigri 4 është ai në kopshtin zoologjik, ai që s'ka dhënë. Në fakt, ta tigrat kanë një vit, edhe mendoj që tani kartolina e Vlorës do të kenë përveç dejtit të bukur, sigurisht, dhe dy anije generator. Sa bukur, ha? Wow. Kësh... Super kartolin. Oh, sa bukur, do vila gjithë botat shofin të, dy tigra talë. Janë në dy generatorët lundrues, të cilët shteti shqiptar i bleu me shpejtësi dritës. Me justifikimin për të nxjerrë vendin nga kriza energjetike që në fakt i ra gjithë botës edhe kishte një pasiguri të madhe. Deri këtu është okay. Po kriza as u mor vesh. A erdhi, a iku, nga erdhi, nga iku. Po ama tigrat, ngelen aty. Korrupsioni me tendrat në Shqipëri është bërë zhanër me vete. Po ja ka kaluar edhe filmave me komedi romantike. Është zhanri më i kërkuar nga audienca. Po ndjekim situatën me dy tigrat e bregdetit shqiptar. Në vitin 2022, qeveria vendosi shpalljen e një tender me procedurë emergjente për marrjen me qira të dy anijeve gjenerator. Kjo me justifikimin që Shqipëria ishte në krizë energjie. Pavarësisht se në ligjin për prokurimet publike, shpallja e një tenderi emergjent duhet të jetë 10 ditë. Kesh, si kontraktor, la afat vetëm 3 ditë, duke bërë shpalljen në 24 janar dhe duke mbyllur tenderin me 27 janar të të njëjtit vit. Një fakt ky që çon në dyshime se dy kompanitë fituese ishin paracaktuar. Dhe këto dy kompani ishin Amerikania Accelerate Energy dhe Italiania Renko. Kontrata mes Kesh dhe Accelerate Energy u negocua në mars për t'u firmosur në datën 4 prill 2022. Ka qenë një periudhë e gjatë negocimi për të sjellë këto anije në Shqipëri, pasi siç ne e dimë tashmë, në të gjitha vendet e Evropës ku ka basene ujore, qofshin këto det apo lumej, siç ka ndodhur edhe në Berlin, të gjitha shtetet janë angazhuar për të shtuar kapacitetet e tyre prodhuese përmes termocentraleve lundruese që janë zgjidhja më e shpejtë. Por ekspertët ekonomisë dhe energjetikës e mendojnë krejt ndryshe. Këto forma të këtyre anijeve, gjenerusme nëpërmjet anijeve, janë në forma që ndodhin vetëm vendet e botës tretë. Asnjë shtet perëndimor europian ose që aderon që të futet në Europë nuk ka këto lloj formash të prodhimit të energjisë elektrike. Këto ndodhin në Bangladesh, Zimbabwe. Në vend që të sillnim platforma lundruese të cilat përdoren për vendet e botës tretë, ne mund të kishim investuar shumë pak për të vënë në punë një investim që po degradon prej më shumë se sa 10 vitesh. Dhe do të kishim dhënë vlerë një investimi që është paguar tashmë nga taksa paguesit shqiptar. Siç ishte tetë i Vlorës, në të cilin mund të ishte investuar shumë më pak dhe do të mbetej një investim afatgjatë. Për tokë madje. Një detaj shumë interesant është se kjo marrëveshje me dy kompanitë të fjalë është pa afat dorëzimi. Në asnjë faqe të saj nuk ka një datë e cila detyron të dy kompanitë të nisin prodhimin e energjisë. Madianiet mbërritën në portin e Vlorës në muajin shtator 2022, plot 5 muaj pas nënshkrimit me spalve. Dhe të mos harrojmë që anijet u morën për emergjencë. Pra, në kontratë ishte pa një datë dorëzimi, ose e thënë shkurt, me që jemi në prill. Ti je duke vdekur për bukë dhe i thua bukë pjekësit, na këto lekët dhe ma sill bukën mua pas 5 muajsh. Gjallë do jemi. Po pse gjithë kjo urgjencë për firmosjen e kontratave për dy anije që po vononin të vilin? Për marrjen e këtyre dy gjeneratorëve, Tigri 1 dhe Tigri 2, nuk është bërë asnjë studim se sa nevoja ka shteti shqiptar, kush është emergjenca, nuk është se s'kishte energji, por problemi ishte problem financiar më shumë, i kolapsit financiar që kishte shkaktuar korporata elektroenergjetike dhe i gjithë sektori i energjisë elektrike. Ishte një ide emergjente në abuzim të plot me çdo legjislacion të sektorit të energjisë elektrike. Kontrata të tilla, të cilat realizohen në kushtet e pasigurive të mëdha, duhet që të negociohen me klauzola specifike, të cilat në rast të zgjidhjes ose të largimit të këtyre pasigurive dhe paqartësive, kostot financiare të mund të zbuten për secilën nga palët që hyjnë në transaksion. Sigurisht që përfundojmë në klauzola të cilat prodhojnë humbje tepër të mëdha dhe kjo mendoj që është një gjë që mund të ishte shmangur. Pra, mënyra se si mund të ishte shmangur është e tillë që në qoftë se platforma nuk do të vijë në proces zbatimi, atëherë tarifat mund të ishin të reduktuar, afatet mund të ishin shkurtuar në mënyrë që të balancojnë interesat e dy palëve. Ndërsa në këtë rast kemi përfitim të qartë, të dukshëm vetëm për një palë që ka hyrë në transaksion dhe kostot tepër të mëdha, jo vetëm ekonomike, por edhe mjedisore për palën tjetër. Por tani le të flasim me shifra që thrasin skandal, sepse në kushtet të kësaj kontrate, që ka lënë në letër të bardha fatet e shfrytëzimit, dy anijet me emrin Tigri 1 dhe Tigri 3 do t'i kushtojnë 68 milion dollar korporatës elektroenergjetike, edhe nëse nuk vijnë asnjëherë në punë.
Dhe në fakt, edhe pse ka kaluar një vit që nga firmosa e kësaj kontrate, edhe Tigri 1, edhe Tigri 3 vazhdojnë dhe rrinë të paldezur në portin e Vlorës. Flën tigrët. Por, edhe nëse do të lisin sot prodhimin e energjisë, sërish do të cilte humbje të pallogaritshme, pasi aktualisht çmimi i energjisë prodhuar aty është më i lartë se çmimi që shitet në bursa. Pavarësisht se në shtator të një viti më parë, ministri Balluku bënte një tjetër parashikim. Nga të gjitha të dhënat që ne kemi, nga kujdes, që është parashikimi i bursës bullgareze, megavatori për vitin 2023 mesatarisht do të kushtoj 529 euro. Realiteti në fakt është krejt i ndryshëm. Fiks një vit pas ndërshkrimi i kontratës, çmimi mesatar për 1 megavator energji elektrike në bursën HUPEX është 113 euro për megavat, ndërsa kosto e prodhimit energjisë nga dy tecet e arnieve është 269 euro për megavat. Pra 2.4 herë më e lartë. Por pavarësisht kësaj, qiraja dhe operimi i kësaj anije vazhdojnë të yrë të paguar. Ndarja kësaj bigoje që u ka rënë kompanive do të jetë e tillë që 45 milion dollar i takojnë kompanisë amerikane Accelerate Energy për qiran 2 vjeçare, që i bie 63.000 dollar në ditë për 2 vjet, dhe 22.5 milion dollar kompanisë Renko për ofrimin e shërbimit të operimit, me 31.5 milion dollar në ditë për 2 vjet. Tani dëgjoni pak me vëmendje se çfarë thotë zonja ministre, se kjo është shumë e rëndësishme. Nga marrëveshja paraprake që kemi bërë me konsorciumin Accelerate Energy, në fund të dy vjeçarit të prodhimit të energjisë, ne do të arrijmë që të kemi këto në pronësi të kesh, pra të ndërmarrjes prodhuese energjetike shqiptare. Të jetë vërtet thua? Në fakt, në kontratën fillestare thuhet krejt e kundërta nga se deklarohet ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku. Kontrata e ngarkonte kesh që të priste një siguracion për të mbuluar vlerë 20 milion euro për pjesët e anijeve, në mënyrë që ato të ndërzoheshin në gjendje të padëmtuar pas përfundimit të periudhës qiramarrjes. Pavarësisht se në momentin e marrjes në ndërzim nga kesh, nuk kërse ishin në gjendje optimale. Ky teci lundrues që e kemi quetur ne, ose teci Bangladeshit që e kemi quetur, për arsye se ka ardhur nga Bangladeshi dhe natyrisht kjo nuk është diçka që mund të pranohet lehtësisht për arsye se ka punuar 20 vjet atje, pra është një rangallë ndryshkur. Këto anije janë mbajtur të konservuara nga 2005-a deri këtej dhe sot ne do fillojmë punën për pastrimin e pjesëve të cilat nuk përdoren më. Kemi porositur që në ver pjesë të këmbimit që vijnë brenda këtij muaji. Këta dhe i filmojnë edhe i nxjerrin vetë skandalet. Kontrata që kanë shkruar korporata elektroenergjetike me kompaninë e cila ka sjell anijet, ka një pikë aty që thotë anijet i ngelin shtetit shqiptar dhe nuk jep asnjë formë sharrimi si ngelin anijet. Do më thonë, shteti shqiptar është i detyruar që t'i blej këta anije, akt durim, nuk përmendet forma. Por edhe nëse pas përdorimit 2 vjeçar të anijeve, ato do të bëjnë prolekesh. Pyetja, pas këti operacioni financiar me kosto stratosferike, që do të mbyllë me këtë dhurat bujare, është, a ja vlel të mbahen 2 tigrat këtu, qofte dhe falas? Por nëse, vazhdojmë. Sepse një skandal më vete është vlera e vërtet e anijeve. Accelerate Energy ka vendosur një vlerë për 20 milion dollar dy anijeve dhe i jep me qera për 45 milion dollar. Pra, për të qartësuar, anijet kushtojnë 20 milion dollar dhe janë marrë me qera nga kesh plot 45 milion dollar. Po mirë, më kaq budallë ju duken shqiptarët juve? Dhe e fundit, por jo më e parëndësishmja, është mosvënia në punë ende sot pas një viti e dy anijeve gjeneratorë, duke thelluar edhe më shumë skandalin e kësaj afere me një dëm total prej 32 milion dollarësh. Problemi më i theksuar është këto anije akoma nuk kanë punuar, nuk kanë emetuar asnjë kilovat në rrjetin shqiptar. Që do të thotë, e gjithë kostoja deri tani paguhet nga qytetarët shqiptar. Shqipëria, le të themi në rastin më të pafajshëm, i kanë munguar kapacitetet teknike, ndërsa në një kontekst tjetër pastaj ndoshta mund të përfshihen edhe çështjet e korrupsionit apo çështje që nuk është mbrojtur, mirë themi, interesi qartas i interesi publik i qytetarëve shqiptar. Tigri 1 dhe 2 kanë shërbyer në Bangladesh. Tash këtu duhen tigrat sepse pa tigra në nuk furnizojmë dot qytetarin shqiptar. Dhe pasi kemi siguruar shërbimin e tigrave, do të dalim pak edhe tek Accelerate Energy dhe personat që lobuan për ardhjën e kësaj kompanie, e cila duket se nuk është ajo Accelerate që kemi melduar. Shihemi pas një jave dhe ju shpjegojmë ne.